Marina Ivashchenko është ukrainase dhe jeton në Brescia të Italisë, atje ku ushtron profesionin e saj, aktrimin. Prindrit e saj jetojnë në qytetin Kharkiv, një ndër zonat ku forcat ruse kanë përqendruar luftimet. Në festivalin e monodramës, aktorja ukrainase do të luajë rolin e një gazetare ruse e vrarë në luftën e Çeçenisë. Pjesë e cila për fatin e keq sipas saj është shumë aktuale, ma ato që po ndodh në Ukrainë. Jam e kënaqur që mund të interpretoj këtu dhe mirënjohse për këtë fest nga festivali. Vim në këtë festival me një shfaqje shumë të rëndësishme, zërat e anës e cila flet për një gazetare ruse që u vra dhe tregon për jetën e saj. Por, është më e rëndësishme mesazhi që përcjell pjesa, që është kundër luftës dhe kjo temë është për fat të keq aktuale tani në Ukrainë. Me këtë shfaqje dua të them që lufta është diçka e tmerrshme, që nuk duhet të ekzistojë dhe që sjell vetëm dhimbje dhe shkatërrim. Ivashchenko thotë se i gjithë populli ukrainas duhet të ecë përpara pasi lufta në të ardhmen do të mbarojë. Në edicionin e 18 të festivalit ndërkombëtar të monodramës, i cili ngresi pari në qytetin juglindor të shtunën, do të marrin pjesë 6 trupa nga Ukraina, Rumania, Moldavia, Polonia, Italia dhe Shqipëria, të cilat për 6 ditë do të performojnë në vende turistike të qarkut Korçë.